Nuk besoj se ka shqiptar të dytë që mendon si ju. Unë jam i bindur 100% që ky ka qenë vullnet politik dhe shumë i qartë Jerion Velia që kur kanë marrë detyrën. Po të shini, kur kompania është hapur në vitin 2016, rezulton që vetëm 8 muaj pasi ka hyrë në bashki, ky grup i strukturuar kriminal ka hyrë me qëllime të qarta. Do ngrem një kompani për të bërë ato që tha Çimi pak më parë, që të heqim 20% apo 30% dhe të marrim 100% parat vet. Ka ndruar dy herë emrin e kompanisë nga Igor Electric në Vas Konstruksion në 5D Konstruksion, ka ngarkuar Mari Glen Qaton dhe Redi Mollën në këtë rast për të bërë gjithë mbarvajtjen e operacioneve, ka zbuluar spakun djenin ti me një aplikacion për gjimi të ngritur i ngjashëm si WhatsAppi, ku flitet që është Velia i pjesë. Këtë e kam dëgjuar nga raportimet media dhe të gazetarëve të Kronikës. Si nuk kam informacion. Unë personalisht nuk kam informacion. E kam dëgjuar në media nga gazetarët e Kronikës. Por është e paimagjinueshme që të pretendojmë që kryetari i Bashkisë Tiranës, personi që është përgjegjës për menaxhimin e buxhetit të Tiranës, personi që po e them edhe një herë, ka raport ditor se sa lajke i shkon në zyrë, sa lajke, komente dhe share merr nga punonjësit e tij çdo ditë, nga administrata e tij, të mos di se ç'bëhet me 10 milion euro tendera në institucionin që ai drejton prej 9 vitesh tashmë. Kështu që të themi që Erjon Veliaj është dorë jashtë është e pamundur. As Erjon Veliaj vetë nuk ka mohuar akuzat deri tani, pasi janë bërë publike faktet e arrestimet. Ka mohuar vetëm faktin e të qenurit aksioner në hotelin në Durrës, po nuk i ka thënë njëri atij që është aksioner me emri. Ne kemi akuzuar patjetër që i ka fshehur aksionet e veta përmes punonjësve të vet, varësve të vet. Kjo është punë e spaku, do duhet ta bëj spaku. Por nëse kemi një spak që bën drejtësi, nëse kemi një spak që është i pandikuar nga politika e ditës, nga regjimi, nga qeveria, patjetër duhet zbatonte të njëjtin precedent që ka bërë me Lefterallën, që ka bërë me atë tucin e fusharzit. Dhe Erjon Velia sot minimalisht duhet ishte personi hetim. Për të mos hyrë, ke incineratorin e Tiranës që nëse doni, hajde futemi, që është e paimagjinueshme që dhe dokumentat cilat i ka bërë Altin Dumani i ka hartuar kur ka bërë raportin për heqjen e imunitetit Arben Ametajt, ku e përmend katër emër me shkrim me zezë mbi të bardhë dhe emrin e Erjon Veliajt në dosje, prokurori i dosjes Tiranës i heq nga dosja. E heq emrin e Veliajt. Tash unë këto i kam të bazuar në fakte. Për këtë arsye prokurori i Tiranës është referuar në ILD, është referuar në KLP, pra, është shuar në spak. E shëton katër herë në dosje. Në dosjen që i kërkon heqjen e imunitetit Ametajt. Pra jo për Erjon Velin, po për Ametajt. E shëton katër herë Erjon Velin. Katër herë. Ndërkohë prokurori i Tiranës, Dritan Premçi, nuk figuron fare Velia në dosje. Nuk deri tani. Zero. Po hedha akuza për Ametajt se nuk diti të ndalonte Erjon Veliaj. Po, ndërkohë që këtë tjetër që e çon si që dhe ke dosja këtij. Dhe ndërkohë, ajo çka është më e rëndësishme në fund të ditës, zoti Vangjeli, është se ku kanë shkuar parat. Ajo analizën ne po bëjmë në këtë rast si PD, si opozitë. Jo, të gjitha nivelet janë këtu. Ku kanë shkuar parat në fund ditës? Pak unë nga spaku si qytetar dua të di ku kanë shkuar këto parat. Në rregull. Tjetër, me drejtë, zoti. 5D është ku kanë shkuar. 5D a dihet se kanë shkuar hotele dhe ne prandaj edhe sot kemi denoncuar hotelin më të fundit që kanë bërë në dërmi. Tanë një dokument të ri që më thënë do të ndajë. Po e kemi gjatë emisionit, kemi. Po bëja një ndërhyrje. Unë ju komplimentova pak më parë për kostumin e OPG-s. Nuk jam dakord me ju në kostumin e politikanit tani dhe në paragjykimin që bëni. Keni parasysh që në thelbin e drejtësisë që nuk ka të bëj as me tonën, madje as me atë të vjetrën e dikushme, ka të bëj me një fakt që dyshimi shkon gjithmonë në favor të dyshuarit. Se çfarë janë bindjet vetjake, kjo është krejt tjetër gjë. Dhe meqense përmend Erjon Velien, mund të jetë patjetër edhe kështu siç thoni ju. Por kjo mbetet që të provohet. Paragona që bëni ju, krahasimi që bëni ju me rastet e dy kryetarëve të tjerë të bashkisë nuk qëndron. Pse? Është e njëjta procedurë. Sepse nëse ju do t'ja kishit treguar fjala vjen Erjonit pak më parë një gjë të tillë. Pra që drejtorët e tu kanë qenë bashkëpronar në një kompani e cila merrte punë nga Bashkia e Tiranës dhe ai nuk vepronte, kjo është tjetër gjë. Po sapo e pat me zëmë figurë Erjonin që e mohonte këtë gjë. Në 26 prill un kanë bërë denoncimin. Në 27 ai mohimi, ka thënë që është gënjeshtër. Ai mohimi i tij. Dhe kemi çuar dhe për shpife ka thënë gjykat zotrin. Ai mohimi i tij ka të bëjë me DNA-n e tij për të gjë. Dhe këtu fajësia ka dy anë. Ju mos ngatroni fajsinë morale apo dhe politike. A do të thotë ky ka faqe nuk ka qenë. Jo, një sekond. Jo, në thjesht duhet të presim.
Në thjesht duhet të kemi durim për të pritur. Që do të thotë. Por jo ta amnistojmë. Nëse vërtetohet që Erjoni Veliaj ka qenë në dijenit të kësaj apo ka qenë nxitës apo ka qenë drejtues i kësaj. Ju mendoni që ka një kryetar bashkie që nuk e di që pesë drejtorë të tij vjedhin 30 milionë euro? Se çfarë mendoj unë është krejt tjetër gjë. Ka qytetar që e mendon këtë sipas jush? Ju thirret në apel faktet. Me fakte kemi folur deri tani. Deri në këtë moment nuk rrëfen një gjë të tillë. Prandaj duhet durim. Mos i ngatro këto dy gjëra. Nuk i ngatroj fare, pikërisht se nuk i kam ngatruar jemi në këtë situatë sot. Sepse deri në këtë moment, jo po ngatroni dy gjykime, atë politik dhe atë juridik. Deri në këtë moment ende nuk ka asnjë provë dhe asnjë fakt. Vangeli, prova ishte ai që ai ka qenë, më falni fal. Belindi, bën financimin që është aksioner. Ai më mbroj. Ai thot nuk është vetë më mbroj. Ai më nuk e di thot Lenci. Jo, jo, ai nuk e di, prandaj nuk e di. Ai tha shpifet e dëgjojnë që ka. Sepse ka gjendje, sepse ka gjendje, mori në mbrojtje. Fal, pran fal, sepse ka gjendje. Ka bindur që kjo s'mund ndodhi. Nëse vërtetohet e kundërta, këtu kemi të bëjmë fjet. Edhe një është vërtetuar e kundërta, ata individët, okay, dyshohet. Dyshohet. Unë besoj se është kështu më. Unë besoj se është kështu. Por ndryshe nga ty, marë përgushe me frimë për të pritur. Ma dhe rristia ishe në referat që... Në këtë moment, në këtë moment, në këtë moment... I drejtoj ti, veljetët në... E kam parë nga jashtë. Veljetët nuk e di, nuk është e vërtej që është aksioner. Dhe do shkoj Belin në përshpifje nga drejtori, shkoj e hotelit. Në mund rregull. Kap edhe një herë. Ky është hotel që keni ju gjashtë për regjin gjashtë. Gjashtë, për shpifje nuk është bërë. Dhe ky është një dyshim më shumë. Manzir gjashtë. Ja, ky është hoteli i Dërmiut, është Laris Labrisa në Dërmi, ndërkohë është edhe hoteli tjetër në Durrës. Çfarë numri është? Ditë që Erjoni është ortak, atë duhet ta gjej vetë regjia besoj. Në politik edhe shkon fjala flitet se. Kush flitet se? Tu është me letra më aksioner, kemi nxjerr letrat sot. Drejtori i Veliet. Drejtori i Veliet është tjetër gjë, më po them edhe njëri, janë dy gjëra të ndryshme. Po Veliet Elgran që nuk është. Po Veliet thotë që janë vërteta këto akuzat. Dhe jo drejtori, drejtorie, Lenc. Do shumë ujë. Po pra patjetër, shikoj, të them edhe një gjë të re sot. Minimalisht. Po. Ku e gjeneroj të them edhe një gjë të re që kemi. Po fal, 10 në maj Erjoni nuk kishte dieni për këtë gjë. Kjo doli. Deri tani. Deri tani. Po. I madhem. Po këtë se thotë Azvelia e vetë, më ka bërë një deklarat deri në këtë moment. Po këtë nuk e thotë Azvelia e vetë, thua ti më vërë. Po të them deri tani. Po pra po. Dhe unë të nëzisë dhe ty, ma dhe të lusë. Që do të provoj, që ndur që... Jo të ma provosh, më nuk pres ma provosh. Po. Të kesh durim, sepse ti instrumentin tënd e përdore, e qove deri diku. Jo, ka prap. Prit sërish edhe njerë. Jo, kemi akumë, u sa pun ka sa letra ka të gjithë.